në këshillin konsultativ për shpalljen antar deri i qendrës kulturore artistike sportive Don Teresa, zotin Gjanin Zahani. Këshillin konsultativ dërsoj propozimin dhe një zëri u vendos shpalljen antar deri i qendrës kulturore artistike sportive Don Teresa, zotin Gjanin Zahani, me motivacioni për kontributin e dhënë ndër vite në fushën e kulturës, kultivimin e trashëgimisë kulturore, si një aktivist i shquar në komunitetin ku jeton, si dhe një drejtues të aktiviteteve sportive, duke qenë shembull frymëzimi për pasionantët e artit dhe të kulturës. Për të dëstuar këtë dhe janë të arderi, kalëm fjallë në presidentin të kësaj qëndre, zotë të një ndreja. Atëherë do t'ju përshëndetur gjithë dhe komunitetin e Hasit. Pamdhenin dhe knajsin që në mes të Hasit të shpalla të arnderi që në skulturore artistike sportive, Zotin Gjanin Zahani, një nër pjestarë duhet të këti komuniteti. Jo, pare një nërë. Qendra kulturore është një qendrë me një statut program akt themelim, me një vendim gjukate, e cila ka të drejtën zhvillimit të aktivitetit brenda dhe jashtë Shqipërisë, hapjen e degëve dhe zyrave të saj brenda dhe jashtë. Ne kemi hapur disa degë në Istanbul, në Itali, po punojmë së shpejti për të hapur degë të tjera, kena disa marrëveshje bashkëpunimi me Kosovën, me Shqipërinë dhe tre degë të hapura në Shqipëri. Të ardhmën kohort, prej 8 vitesh, Qendra Kulturore Artistike Sportive Don Teresa shpall antar nderi antarin duke gazoni Gjanin Zahani duke u bën antarin i 4 antar deri i kësaj qendre. Zoti Gjani është vërtet një kultivues i vlerave të traditës së folklorit. Është rritur me këngën dhe me çiftet e tij. Është krijues sepse dhe interpretues i këngës, por është krijues institucionesh i cili ka krijuar dhe grupin Jehova në Everiut. Dësa sot ka marrë për sipër, e po, po sot po them, drejtimin e ansamblit artistik duke emëruar drejtor artistik i ansamblit të kësaj qendre të ansamblit artistik Don Teresa. Por përveç vlerave që ka vetë qendra të trashëgimisë kulturore Don Teresa, ishte pak e vështirë të shkëputet nga ky organizatë që është mund ta quaj shoqërore e këtyre artistave që kishte krijuar, dhe ky bëri një vlerë tjetër që vetë shoqja, djali i tij i përparim Zahani, i cili do të na përshëndesë me një vallë sot së bashku me Mashole, merr drejtimin e kësaj qendre duke u bërë kryetar i grupit artistik Jehona Evelin. Pra, një familje artistësh të trashëguar dhe në Brest. Zoti Gjani, do dorëzoj këtë dekorat dhe do të jetë një shembull frymëzimi, jo se të mungon, por për ta quar me të stafetën, tash jo ke djalin, po dhe ke nipër. Pa bashkë me rëstën të fërë. Falënderoj presidentin e qendrës kulturore artistike sportive Don Teresa. Gjithë dhe kryesinë e kësaj qendre. Unë sot jam caktuar sot ka kohë që ndërtoj drejtori i ansamblit qendrës për Don Teresa, po me të gjitha mundësitë e mia do të jap kontributin, do të punoj dhe zë emrin e shenjtues të madhe Don Teresa shkoj lart dhe më lart. Dhe falenderoj edhe njëherë presidentin që ky bashkëpunon me Jehun në Vërët. Sa atë mundësitë e mia me gjithë ato shokët e mi e kriju dhe ky tani ka qef bashkëpunon me brezin e ri dhe janë lafë për prejnë të anët. Dhe në kërësi të të që në. Ju përshëndet të gjithë, falenderoj, falenderoj, falenderoj. Gjanin Zahani, i dërstoj mikrofonin për të përshëndetur të gjithë pjesëmarrësit me këngën kushtuar Pjetër Bogdanit, dhe për t'ja lënë në radhën çiftit përparim dhe Raimonda Zahani, që vinë me një valle me motivin popullor për publikut. Kam fërcin, zotë Gjanin Zahani. Falderit. Thank you.
return.